Sektori i rinis në kuadër të Drejtorisë së Kulturës ka organizuar aktivitetin tradicional java e këforit në të cilën përfshihen disa aktivitete. Para ditën e sotme është realizuar aktivitet sportiv me zbulnetarve të këtij sektori, disa pjesëtarve të policisë e këforit amerikan. Shefja e sektorit të rinis ka treguar se përgjatë aktiviteteve të rinjët kanë shprehur interesim të shtuar për të njohur edhe më thellë rëndësinë e prezencës së këforit në Kosovë. Ka qenë shumë interesante për gjatë gjithë aktiviteteve, kemi pas një motivim të pjesës së trive, sa i përket komunikimit edhe vendosjes së komunikimit me ushtarët amerikanë dhe me qenë se kanë ndodhe përvojat e tyre ushtarake edhe pregaditjes së tyre fizike, e kam pa që të rritë, kanë dash me ditë shumë a shumë sa i përket prezencës amerikanë në Kosovë, në këtë rast kampit Bonstil. Unë po besoj që ligjerohet ose mësohet të paktën në informata të përgjithshme sa i përket prezencës amerikane në Kosovë për shkolla, po sidoqoftë se institucion në vazhdimsi mundohemi mi bartë informata tek pjesa e vullnetarëve po dhe trive të shkollave të mesme se sa ka qenë e rëndësishme angazhimi amerikan, jo vetëm në aspektin politik, po dhe në aspektin ushtarak për çlirimin e Kosovës dhe natyrisht që kjo java e këforit të shpikrisht një falënderim i nivelit lokal sa i përket angazhimit edhe krejt pjesës së ndihmës së Kosovës që kanë dhënë prej para luftës edhe pas luftës në shumë procesa. Hën Haxhi Musa, vullnetare në sektorin e rinis, ka treguar se këto aktivitete i kanë shfrytzuar për të shkëmbyer informatat rreth traditave tona e kulturës kundrejt ushtarëve të këforit. Gjatë kësaj jave është majtën pra java me këforin, ku i kena pas disa aktivitete me këforin, ku së pari u majtë galeria artëve dhe kena jena njoftu me fillim. Pastaj u majtë me klubin e karates të Lybetinit në shkollën të Vikçanga, ku i kam bërë disa ushtrime edhe kam pas aktivitete ndryshme me nxënësat e shkollës të Vikçanga, po ashtu edhe me antarët e sektorit të rinis të cilët kena marrë pjesë. Po ashtu në ditën e dytë kena shku në parkun e Iliris, ku ka pas aktivitete ndryshme, ku kena mujtë për afer me folj me pjesëtarët e këforit, ushtarët pra që kanë ardhë, kena njoftu me ta, nga vinë, që i ka shty për mu bë ushtar, që shpokalojnë perizaj, kena vetë për ushime tradicionale, që ju kam pëlqyt. Përveç aktivitetit sportiv është mbajtur edhe koloni artistike e takimet të tjera, ndërsa të dielën do të realizohet ecje në natyrë.